Jemi rikthyer sërish së bashku në transmetim të drejtë për drejtë në hapësirën të ftuar të ditës. Do të përqendrojmë vëmendjen tonë tani tek vizita e Macron në Serbi në datat 29-30 gusht. Si vlerësohet një vizitë e tillë? Do ta nisim kështu këtë analizë përmes një bashkëbisedimi që do të realizojmë me zotin Genc Burimi përmes Skype-it. Përshëndetje zoti Burimi, kënaqësi jemi së bashku në këtë bisedë. Kënaqësimi, po shumë. Çfarë rëndësie merr kjo vizitë në një moment si ky? Për Francën është me gjitha një rëndësi ekonomike. Macroni thjesht është një rëndësi ekonomike, sepse bëhet fjala për shitjen e 12 avionë ushtarak francez Rafale, me një vlerë 3 miliard dollarësh. Kjo bën që të punoj industria franceze, punësojnë francez, pra është interes i pasët ekonomik. Nga Serbia, interesi është në aspektin e ushtarak, dhjetë që Serbia po armatos në mënyrë të shpejt, vjetë me avion, por dhe me helikopter, me radar, anti-aeror, me municionet shumë të lojtë të shumët. Serbia është po ashtu ka ndryshuar legislacionin, sepse në dëmarët e huaja së mund të investonin në industrinë botjes në Serbi më shumë se 20%, me rastin e Francës, ky ligj ndryshua dhe francezët mund të shkëndijnë 50% të investojnë pra të prodhojnë municione dhe armë në Serbi. Pra që Serbia është thjesht kart në ushtarak, atëherë pse investon Serbia në ushtri? Sigurisht që problemi sekretor është Kosova, në është një tjetër mund të diskutojmë. Pra interes ekonomik për Francën, interes ushtarak për Serbi. E gjitha lidhet me interesin ekonomik, apo jo, rëndësia që ka Serbia për Francën, gjithçka lidhet me rëndësin që merë ekonomia në marrëdhëniet mes dy vendeve. Komplet. Sigurisht që mund, ka kritika dy lloj. A mund të shiten avion të këtij lloji Serbis me rrezikun që mund të ketë një transferim teknologjie ke aliati rus i Serbis, Rusia, dhe e dyta po ashtu, a mund të shiten avion të këtij lloji Serbis, në kohë që Serbia ka një politikë ekspansioniste, kërkon të rimarë Kosovën në kafshërë dhe pashtu ndikon edhe në geopolitikën, në majtë të zishë, edhe në Republika Srpska, pra në Bosnjë-Hercegovinë. Në të dy argumentat të tjela, Franca për jetë, në shërë në shtëpi francesë, sigurisht, të rizuar, që përse përket marit sekreteve të avionëve të Rafale, Franca se ka qëtu vetëm të Serbisë, po ka qëtu dhe vëndeve të cilat kanë mardhën me Rusinë, India, për shumë, Egypti, ose vënda Arabe, ata kanë avion Rafale francez, pa dojë Rusia marë të kopjojë të kërëgjim, parmi mund të shkëjtë të vënde. Dhe përse përket faktit që sot Serbia po të regohet një vënd ekspansionist dhe një vënd që mund të ndisë luft në Balkan, atëre si mund të shqitë në avion të tjilë Serbist, France për jetë, po posë që në avion francez, ata mund të shqitë bërë avion rus, së kojtë rus, ose avion amerikan. Nëse Serbia e ka të qëllim të armatoset për një luftë një ditë, avionët dhe jej, po si në avion francez, dhe qenë dhe shqipa dhe avion rus, ose amerikan, ose suedez, ose telefonët anglez, që që është thjesht një, për Francën, është thjesht një qëllim ekonomik asë një më të përë. Në fakt, kjo do tjetë vizita e dytë e presidentit francez në Serbi në 5 vitet e fundit. Marrëdhënia mes dy vendeve gjithmonë ka patur në fokus çështjet ekonomike. Ju besoni se tani thellohet edhe më shumë ky aspekt e ndoshta mund të ketë pas në një prapaskenë që ende nuk e dim, por që ne mund të supozojmë edhe mund të analizojmë, sepse Macron ka deklaruar qartazi se do të fokusohet tek ekonomia mes dy vëndeve. Jo se nuk ka qënë i fokusuar më erët, Franca nuk ka qënë ndoshta e fokusuar më erët, po këtë erë duket si kur e ka më shumë në vëmëndje këtë qështje. Ka diçka që ndoshta nuk dihet? Jo, nuk e besoj. Dhe njëherë, krasë me Shqipërinë. A që rëndësi të të bërsh me Shqipërinë, sigurisht, Serbia nuk është shumë e madhe se Shqipëria. Asë në teritorë, asë në popullatë, asë në aftësiqë, asë në resurse natyrore, për me të që ne kemi detë, s'ka në detë. Dhe Rusia në te kalonë, i vetë në ushtri, por dhe në ekonomi. Me Francën, janë 2 miliard dolar shkëndime këtë vitë.